Ku jeni shqipet e mia me dy krena? Unë ju ndjek vazhdimisht atje nga lart. Domethënë nga kati i tretë, se atje e kam qelinë. Në kat të tretë të 313-ës. Po vallahi ditë të zeza do vinë për të gjithë ju këtu. Ju të gjithë gjyqtarët e SPAK-ut. Të tërë me PKR me qëra, për mbaj mend që të ashtu. Ata ishin katër, i teti është me bronzi. Ata na shikojnë natën, kanë tre sy dhe qeshin duke qarë. Siç ka thënë dhe Winston Churchilli atëherë, që i tha Leninit, i tha pushenjeto može, i tha. Kote ina ata tene ma i tha, ai, ai me ktheu Lenini pasaj. Dilaj, laj, laj, dilaj, laj, laj, o koputi kopanaj, i tha ai. E para kjo një. Dhe e treta nuk është, se domethënë e dyta. Unë jam shumë mirë, dhe, se ashtu, se nuk kam, s'kam asnjë gjë, nuk, nuk jam mirë, jam, jam shumë mirë, jam, jam, mua të më marrësh të më nxjerrësh atje, unë, për shembull, nuk dua të vete kurrë atje, unë të kam 7 veta, 7 të njëjtur që i kam andej, të 7 me ilaçe rrojnë. Se ne themi të punojmë, jo të çmendemi për punës. Zgjohem për ditë që në 7 të mëngjesit. Bëhem gati vetëm në punë. Hajde qetësi. Deri në 5 mbasdite nuk ku vjen puna s'ta di asnjëri. Për ditë në punë. Pyesni të hapni edhe kamerat, pyesni edhe rojen për namën. He, edhe frëngjishten e zotëroj shumë mirë. I ulu Ilir. Ja thash më në fund. Qetësi Ilir. Po Ilir, po ulu edhe qetëso. Mirë dola, ja thash mirë. Po po. E nisim seancën.